Me shumë interes është pritur edhe pjesa e parë e emisionit Discovery Channel. Dhe kjo gjë u vure nga transmetimi dhe ritransmetimi i këtij emisioni në Top Channel. Por, cilit fenomen do t'i kushtohet pjesa e dytë e tij? Ndjekim Discovery Channel. Përshëndetje, përshëndetje miq të Portokallis. Mirë se keni ardhur në Discovery Channel, televizioni që ju ne do i flasim për të gjitha gjërat e mistershme, të mistereve që ju të kuptoni dhe të mësoni. Zonjë nderuar, mbash shënim se është shumë interesant. Sot në fakt kemi zgjedhur një temë shumë të bukur, e cila është tema e sot do flasim për UFO-t. UFO-t. Fjala UFO që do të thotë ju UFO-t janë këto disje fluturuese që dëshmojnë se në univers nuk kemi vetëm ne. Por problematika nuk qëndron këtu. Para se gjithasht do bëjmë një shpjegim. Që në kohët e lashta kishim UFO-t ishin të kupton. Kjo është e para dhe dyta. Por, jo, me vërtet, që në kohët e lashta njerëzit dinin që kishte UFO. Pse? Sepse Biles, Galileu dhe Galileu, të dy zjeshin me njëri tjetër. Zjeshin me njëri tjetër. Biles, aty ishte edhe Giordano Bruno. Të tre zjeshin me njëri tjetër. Njëri thoshte s'ka UFO, tjetri thoshte ka UFO. Njëri thoshte s'ka UFO, tjetri thoshte jo. Biles, Giordano Bruno kur e dogjën në turrën e Druve, ai thirri: "To ka rrotu e para dhe e dyta, UFO-t ekzistojnë." Problemi nuk është vetëm tu. Problemi është, kjo zonja nderuar që më shikon kështu, do të bëj një pyetje. Jo! Jo! E para dhe e dyta. E para sepse UFO-t ekzistojnë. Pse? Të gjithë ju keni parë UFO. Keni parë sepse UFO-t. Bile sot ne i themi një person caktuar UFO homo çka ke bë. Pse? Sepse më përpara Ju lutem. Më përpara nuk ishte aparate fotografik, kurse në fakt sot ne kemi secili nga jush ka parë në radio, televizor UFO. Por ne bëjmë pyetjen, konstatojmë pse jo, kush është ai që shikon më shumë UFO? Kush? Policia. Policia rrugore sepse ka këto radarët që po ç'bën policia në momentin që shef një UFO që vjen. Sepse që në kohën e Egjiptit lash, kishim këto piramidat, që UFO-t i kishin vënë qëllim vetës që të kapnin shpejtësinë e dritës. Pse? Sepse, faktikisht, edhe sot, UFO-t, kur kalojnë me këtë shpejtësinë e ma, ato lëshojnë dritën para dhe duan të kapin. Por problemi është, kthehemi ke polici jonë, që po pret që ne të vazhdojmë. Ai, në momentin që konstaton një UFO që po vjen, ngre tabelën. Jo! Jo, i thot kolegu vetë, mos e ngri tabelën, sepse është UFO. Dhe, ju tashi mendoni, pse, e para, e treta, këto dhe të tjera. Jo, pse, kjo, këto dhe të tjera gjërat i kuptoni vetëm në Discovery Channel.